Reshjet e dendura që kanë shoqëruar mbrëmjen e kaluar qarkun e Lezhës kanë regjistruar probleme në disa zona. Prurjet e larta të lumit Fan dhe Mat dëmtuan edhe më shumë uren e Zogut. Struktura e kësaj ure pësoi dëmtime jo vetëm në këmbët e saj, por edhe në pjesën e Harqeve. Lumi Mat mëngjesin e sotëm ka mbërritur në pikën kritike ku rrezikohet të çahet argjinatura, duke rrezikuar shumë banesa në zonën e Bregut të Matit. Në Lezhë janë disa hektar tokë të mbuluara nga uji, gjithashtu ka prezencë të ujit në disa biznese në lagunën e Patokut. Situata mbetet problematike tek ura e Zogut, e cila rrezikon të shembet. Kujtojmë se ura e Zogut është monument kulture dhe shpeshherë janë ngritur peticione për restaurimin e saj, por deri më tani nuk është marrë asnjë mas. Ndërsa duket se me Reshjet e fundit po krijohet një dëmtim edhe më i madh i të gjithë strukturës së kësaj ure.